U Shahin dhe Oslem Tryqi hynë në histori duke zhvilluar vaksinën kunder koronavirusit. Aktualisht, kompanija tyre, BioNTech, por i kthehet tek objektivi më parshëm por të gjetur një kur kundër kancerit. Zoti Shahin, i cili mori pjesë në një takim shkencor për kancerin në Kryeqytetin Amerikan, thosë se synon të bashkojë teknologjinë mRNA me terapinë CAR T-cell që zakonisht për për të trajtuar disa loje kancerash në gjak. Në një ebiset me zërën Amerikës, a i thotë se qëlimi kompanis BioNTech është bashkimi këture dy teknologjive për të kryuar një kur që lufton të moret. So, not... Ende nuk ka provat të shumë që që lizat, karti, funksionojnë ndaj të moreve, por ne besojmë se kombinimi i objektivit të duur plus vakcina mund të ndimojnë për të tekaluar këtë kufizim. That, Terapia CRT kërkon heqen e qelizave T nga pacientet, modifikimin gjenetik të tyre për të sulmuar kancerin dhe me pas rifutin e tyre tek pacienti për të sulmuar të morin. Zoti i shahin thosë se është përqendruar tek proteina Claudin 6 dhe se po vazhdo në hërumtimet për të bashkuar terapin CRT me një vaksin për të rritur afsin e trupit për të shprodhuar qeliza CRT dhe zjatur afatin kohor që ato sulmuar kancerin e trup. Klaudin 6 gjendet në qelizat tumorale, për mes karti, synohet që receptorët të zbulojnë klaudin 6 dhe të azjësojnë qelizat tumorale. Nëse qelizat karti e njëktohën, ato e njohin dhe azjësojnë qelizat tumorale, por pas një kohë ato ndalojnë se funksionuari. Efekti ansori terapis me qeliza karti, thonë ekspertët, është se mund të prodhoj toksicitet dhe mund të shkaktoj inflamacion të rënd dhe entje të trurit, qëfar mund të jetë fatale. Hullumtusit thonë se në qelizat e shëndeshme, mungesa e proteinës Claudin 6, ku është e përqendruar dhe punë e kompanijës BioNTech, duket se ullë rëzikun. Hullumtimet tona të regojnë se është ende heret dhe se kylloj të trajtimi duket të jeti sigurt. Në provat klinike, kemi venurajt kurin e tumoreve, një shenë premtuese. A i se synimi nuk është vetëm zvoglimi i tumorit, por që të mos krehet më. Në provat klinike, a thoda marim pjesë 20-25 pacientë. Përzjedhja tyre varet nëse në qelizat tumoriale vërrehet proteina Claudin 6. Në provat klinike kemi pacient që e vojnë nga kanceri vezoreve, i mitrës ose organeve genitale, dhe e përpërfshim dhe pacient me një lojt e rralë kanceri gjiri dhe lojt e tjera. Në atakimet vjetore të shëshqatës për imunoterapi e kancerit në Washington, Zoti Shahin prezentoj disa të dhëna pra prakin nga studime klinike. Si pa Zoti Shahin, zakonisht duen 3-4 vjetë para se të rejtimit të marrë miratimin për përdërim të gjerë. Në shtetë e bashkura, terapia me që lizën ka kushton në 400.000 dolarë. Ende nuk mund të prashikot sa mund të kushtoj terapia re nga kompania BioNTech nëse miratohet në të ardhmen.